ardhmen tonë. Sonte, na nderon me praninë e tij Kryeministri i Kosovës, zotëri Albin Kurti. Udhëheqësi që me punë e ndershmëri dëshmon se Kosova mund të zhvillohet drejt mirëqenies dhe drejtësisë. E nderi i kësaj nate është kandidati im për kryetar, profesor Ardian Gola. Njeri i dijes, vizionit dhe dashurisë për qytetin tonë. Ai përfaqëson Gjakovën që punon, mendon dhe beson në zhvillim, barazi e dinjitet për të gjithë ne. Këtë të diel, le të tregojmë se Gjakova është zemra e ndryshimit dhe krenaria e Kosovës. Jemi bashkë për Gjakovën që zgjedh profesor Ardian Golën kryetar. E tani, pa humbur shumë kohë, ftoj për të thënë fjalën e tij kryeministrin e Kosovës, zotëri Albin Kurti. Të dashur qytetarë të Gjakovës, mirë se e gjejmë njëri-tjetrin në këtë tubim madhështor, Kur na ndajnë vetëm tri ditë nga balotazhi i cili duhet ta nxjerrë e do ta nxjerrë kryetar të Gjakovës, profesor Ardian Golën. Me Ardianin kemi bashkëpunuar për lëvizje, për kuvend, për qeverisje. Ardiani e njeh shumë mirë edhe Gjakovën, edhe Kosovën, edhe mbarë kombin shqiptar. E ia don të mirën e veçse të mirën. Edhe Gjakovës, edhe Kosovës, edhe mbarë kombit shqiptar. Prandaj ai është përzgjedhja jonë e duhet të jetë zgjedhja juaj dhe fitorja e Gjakovës të dielën e 9 nëntorit. E qeverisja jonë qendrore në mbledhjen e 273 e ka miratuar buxhetin për vitin 2026 që si projektligj e kena dërgu në Kuvend të Republikës. Të nderuar pjesëmarrës të këtij tubimi, nga dueti Avdullah Hoti, Hykmete Bajrami në vitin 2021 e kena gjetë një buxhet të shtetit 2.4 miliard euro, e unë dhe Hekuran Murati për vitin 2026 kemi buxhet për shtetin të planifikuar në hollësi, por në madhësim prej 4 miliard euro. Pra, për 5 vjet, për 5 vjet buxheti është rrit për 2 tretat. Në vitin 2021, bruto produkti vendor ka qenë 7 miliard euro. Vitin e ardhshëm bruto produkti vendor i Kosovës do të jetë 12 miliardë euro. Rritje mbi 71%. Të hyrat e planifikuara buxhetore për vitin 2021 nga qeveria paraprake ishin vetëm 1.89 miliard euro. Vitin e ardhshëm do të jenë 3.64 miliard euro, pra gati dyfishi i të hyrave buxhetore të para 5 vjetëve. E pra, një qeveri matet me atë se çfarë i bën ekonomisë vendit. A e rrit apo nuk e rrit? A e ngrit apo e zhvat? Qeveria jonë e ka bërë rritjen dhe ngritjen e ekonomisë të vendit tonë si askush asnjëherë përpara. Mbi 80% është rritë qarkullimi i bizneseve në sektorin privat për 5 vjet. Por një qeveri matet edhe me atë se çfarë i bën territorit dhe kufive. Shtëpia është e sigurt aq sa është e sigurt pragu i shtëpisë. E pragu i shtëpisë është i sigurt aq sa është oborri i shtëpisë. E oborri i shtëpisë është i sigurt aq sa është gardhi i oborrit. E në këtë kuptim, territori i Kosovës kurrë nuk ka qenë më i sigurt për shkak se Policia e Kosovës, Forca e Sigurisë së Kosovës, Agjencia e Kosovës për Inteligjencë dhe të gjitha organet e shtetit cep më cep ruajnë paqe dhe siguri dhe mirëmbajnë integritet territorial dhe suveranitet shtetëror. Pra, tokën s'e japim, tokën e mbrojmë, ekonominë e rrisim edhe Kosovën tonë dashun e lartësojmë. Kjo është qeverisja jonë. Por, nuk mjafton veç me u rrit ekonomia e shtetit. Ekonominë e shtetit ne e kemi shpërnda për shoqëri. Dhe kjo është e dukshme, e prekshme edhe në këtë buxhetin për vitin e ardhshëm. Konkretisht, pensionet që i kemi 120 euro bazik deri në moshën prej moshës 65 vjeçare do të bëhen 150 euro për rreth 200.000 pensionmarrës. E mos harroni që në 2021 pensionin bazik të moshës e kena gjetë 90 euro, e kena bon 100 euro, e kena bon 120 euro dhe e bom 150 euro. Me që rast, pensionistët për 4 vjet 5 herë kanë marrë mbështetjet e njëhershme për 100 eurove, që do të thotë që 5 herë e kanë marrë pensionin e 13. E të gjithë punëtorët në sektorin publik do ta marrin pagën e 13 kur punojnë 12 muaj me ligjin e buxhetit 2026. Por jo vetëm kaq. Për të gjithë ata që e kanë përvojën e punës deri në 15 vjet, ju e dini që rritja vjetore e pagës ka qenë çerek përqindje, 0.25%. Dhe vetëm për ata që i kanë pas ma shumë se 15 përvoj, 15 vjet përvojë pune, bëhet gjysmë përqindje, 0.5%. E tash, me ligjin e ri të buxhetit, do ta kemi dyfishim të asaj çerek përqindje, 0.5% edhe për ata që i kanë ma pak se 15 vjet përvojë pune, do të ketë rritje të pagës së tyre. Përveç 3 herë rritje të pensioneve, kemi edhe 2 herë rritje të shtesave për fëmijë. Përveç që i kemi sjell shtesat për fëmijë, kush i ka deri në 2 fëmijë ka pas 20 euro shtesat muj, tash janë 30 euro, pra rritje 50%. Kush i ka marrë 40 euro në muj, tash i merr 60 euro në muj. Ata që i kanë pas 3 fëmijë, shtesat nga 30 euro i bjen 90 euro në muj, rritet 50%, bëhet 135 euro. Kush i ka pas 4 fëmijë, Ka 30 euro, 120 euro në muj, tash i merr 180 euro në muj. Sa ma shumë fëmijë, qaq ma shumë mbështetje financiare nga qeveria dhe shteti ynë i dashur. Subvencionet edhe grantet për fermerë, për bujq e blegtorë janë pa hile e sipas meritës. Pasaporta është e fuqishme dhe lëvizja e lirë e sigurt jo vetëm në zonën Schengen. Ushtria është e përgatitur, e furnizuar mirë dhe e mbron Republikën, e ju e dini që Gjakova do ta ketë fabrikën e municioneve këtu dhe ligjshmëri e rend publik anembanë Kosovës tërë kohën. Pra, dashur qytetarë Gjakovës, nëse ish kon desh me e përmbledh me katër fjalë këtë qeverisjen tonë më shumë se katërvjeçare, kish me qenë kështu. Ushtri edhe veri, nona edhe fëmi. E këtu në Gjakovë kemi investuar në shkolla, në ambulanca, në rrugë, projekte për ujë të pijshëm dhe ngrohje me biomasë. Kur jemi tek shtesat, ato janë dhënë për ma shumë se 3600 nëna lehona dhe afër 18300 fëmijë që e përmirëson mirëqenien e komplet familjes. Pastaj po e ndërtojmë stadiumin e qytetit me investim prej 9 milion euro prej qeverisë sonë, një prej stadiumeve më të mira që do t'i ketë Kosova. Në Babaj të Bokës i kemi nda dhe 4500 hektar për ta zgjeruar e modernizuar bazën, e cila do t'i ketë edhe hangarët për fluturaket e Forcës Sigurisë Kosovës. Ndërkaq, projekti më i rëndësishëm edhe për Kosovën edhe për Shqipërinë do të jetë ai i cili e lidh Kosovën me Shqipërinë, Shqipërinë me Kosovën, linja hekurudhore Prishtinë-Durrës që e ka patjetër segmentin Gjakovë-Shkodër. Dhe në këtë mënyrë ta shtojmë tregtinë, ta rrisim qarkullimin e bashkëpunimin për prosperitet të gjithëmbarshëm kombëtar. E me Ardian Golën këtu në Gjakovë fillon një kapitull i ri. I kemi gati planet për veprat që do ta ndryshojnë qytetin. Gjakova do të jetë qendra e industrisë së re. Këtu do të prodhohen dronët ushtarak dhe civil, teknologji e lartë, punësim me vlerë, aftësi të reja, kthimi i industrisë në qytet, sepse aty ku ka industri, aty ka prodhim, e aty ku ka prodhim, ka paga të mira. Ka të ardhme për rinin, ka punë këtu pranë familjes, këtu në Gjakovën tuaj e tonë që është zemra e shqiptarisë. Do të ndërtojmë parkun multifunksional olimpik, fusha moderne, palestra, terene olimpike, hapësira për fëmijë, për vajza e për djem, për klube sportive, për talentet të cilët sot stërviten pa mjetet, pa pajisjet që i meritojnë, por edhe për tifozerin dhe sportdashësit e mrekullueshëm që i kemi e i keni. Gjakova bëhet adresa e sportit dhe e garës, qytet që rrit kampion, që ngrit vetbesimin që frymëzon për jetë e të gjithë neve. Mirëqenia sociale dhe mbështetja për familjet do të jetë konkrete. Banesa për çiftet e reja, Paketa Baby Box për gjithë porsalindurit, shtesa për lehonat dhe çiftet e reja. Nuk është kollaj prej sallës dikush me bërtit e me mrri me dëgju. Pastaj Pastaj, pa harruar asnjëherë edhe më të moshuarit, përkatësisht shërbimet geriatrike të specializuara për pensionistët. Me Muzeun e Luftës, Muzeun e Fotografisë, Teatrin e Ri dhe festivalet ndërkombëtare do ta ruajmë e promovojmë trashëgiminë kulturore dhe gjallërojmë shpirtin kulturor. Kopshtet e reja, sistemi kibernetik në shkolla, pastaj kabinetet të cilat do të jenë të pajisura me pajisjet moderne, tabelat pra të mençura për secilën klasë digjitale, trajnimi i mësimdhënësve dhe bibliotekat e pasura me libra bashkëkohorë e atraktiv për nxënësit dhe mjete të reja pune për mësimdhënësit për mësim të avancuar e të motivuar në mënyrë që shkollat të mos jenë vetëm godina ku e kalojnë kohën nxënësit e mësimdhënësit, por të jenë institucione të dijes që ngjallin autoritet dhe japin shpresë për ngritje intelektuale e karriera profesionale për të rinjtë e të rejat e Gjakovës. E prandaj, të dashur qytetarë, të nderuar pjesëmarrës, Ardian Gola është dija, integriteti dhe vizioni që i duhet Gjakovës. Është profesor, njeri i punës e i fjalës, që e njeh historinë e kulturës, e kulturën dhe e ndjen përgjegjësinë për të ardhmen. Me Ardian Golën, Gjakova fiton kryetar që bashkëpunon me qeverinë për zhvillim e jo që i bën asaj opozitë për interesa partiake. Ai është njeriu që e kupton se zhvillimi nuk është veç asfalt e beton, por jetë ma e mirë për qytetarin. Puna e kryetarit do të matet me mirëqenien e qytetarit. Andaj, Ardian Gola është kryetari që të gjithë ne e kemi pritur këtu në Gjakovë. Ardian Gola është Ardiani që i duhet Gjakovës, Ardianin të cilin pra të gjithë ne e mirëpresim me zemër për ta zëvendësuar atë të vjetrin. Të dashur pjesëmarrës të këtij tubimi, të nderuar të pranishëm, Gjakova e rezistencës dhe e qëndresës, e kulturës edhe e dijes, e zhvillimit edhe e përparimit, duhet ta refuzojë keqqeverisjen e AAK-së. Duhet ta refuzojë keqqeverisjen e AAK-së. Jo për inat të AAK-së, po për hir të Gjakovës. Shumë kohë është humbur. Shumë kohë është humbur, shumë mundësi janë tretur. Të dielën e 9 nëntorit vendoset për 4 vitet e ardhshme dhe unë jam i bindur që njëra zgjedhje është zgjidhje. Ardian Gola. Ai Ardiani që i ka ditët e numëruara, ai Ardiani tjetër, u mundua që t'i bëjë opozitë qeverisë, duke refuzu projekte për banim të përballueshëm për çiftet e reja, dëm për qytetarët, jo për qeverinë. Ai ja ka kursy buxhetin qeverisë, se në vend që me bo kërkesa, bëjke ankesa. Pra nuk i ka bo asigjo qeverisë, po i ka bo Gjakovës. A nuk ka nevojë në Gjakovë për banesa për çiftet e reja? A nuk ka nevojë për banim të përballueshëm e social, e kjo social i bjen për familjet që nuk e kanë të zgjidhur çështjen e banimit? Është i domosdoshëm që të bëhet ky ndryshim të dashur qytetarë. E keni në dorën tuaj këtë të diel me 9 nëntor, e keni numrin e 105 edhe profesor Ardian Golën aty. Kjo është mundësia dhe garancia për 4 vjet me mirëqenie e me dinjitet. Andaj, të drejtën për të zgjedhur për të ardhmen tuaj, këtë shans unik, këtë obligim qytetar, mos e lëshoni. Mos e lëshoni këtë shans me numër 105 e me emër Ardian Gola. Pra, me datën 9 nëntor, Gjakova me Ardian Golën shënon gola dhe ja jep kartonin e kuq atij Ardianit tjetër. Tash, ju e keni po që kjo partia në pushtet, këtu, AAK-ja po e shet Gjakovën si kështjell të fundit, jo si qytet të së ardhmes. Po e dini pse ka kaq shumë zhurmë këtu rreth koalicioneve, me siguri. Sepse partitë e vjetra janë bërë bashkë për ta ruajtur pushtetin e jo për ta ndarë zhvillimin e prosperitetin me qytetarët për qytetarët. Pra ata po bëhen bashkë nga paniku për pushtet, e jo nga pasioni për Gjakovën dhe qytetarët e saj. Një parti, një parti që rrezikon të mos e kalojë pragun në nivelin qendror, s'ka qysh me i bo hajr e dobi Gjakovës. Prandaj është e domosdoshme më në fund me këtë shans, me këtë mundësi ta bëni hapjen e një kapitulli të ri. T'i thoni po Ardian Golës dhe kurrë më atij tjetrit. Gjakova ka qenë gjithmonë qytet që i ka prirë ndryshimit. Tash është koha t'i prish zhvillimit. Me qeverinë tonë dhe me Ardian Golën, Gjakova do të ketë projekte që nuk ndalen në mes, sepse bashkëpunimi sjell rezultate. Shembulli i komunave tona tjera tregon se qeverisja e mirë funksionon. Në Gjilan e në Podujevë, për shembull. Ju e shihni se si aty ku fiton kryetari i Vetëvendosjes për mandatin tjetër më pastaj nuk ka nevojë të bëjë fushatë. Tash ne po flasim për punët që do t'i bëjë Ardian Gola. Me Ardian Golën kryetar, puna e tij do të flasë se çfarë ka bërë për qytetarët e Gjakovës. Gjakova meriton të jetë pjesë e këtij modeli të mirëqeverisjes me llogaridhënie, me transparencë, me drejtësi dhe përkushtim për çdo lagje e fshat, sepse nuk mjafton të jesh qytet i lavdisë, duhet të jesh edhe qytet i së ardhmes. Qytet i lavdisë, Gjakova është duke ju falënderuar historisë së saj. Qytet të së ardhmes e bën doktor Ardian Gola dhe qeveria qendrore me mua që personalisht do të angazhohem t'i jetësojmë një nga një dhe të gjitha menjëherë e përgjithmonë programin dhe planin e tij me projekte konkrete për komunën e Gjakovës. ndryshimit vërtet ka ardhë, le ta bëjmë Gjakovën shembull të qeverisjes drejt dhe me zhvillim për të gjithë. Të dielën zgjidhni dijen, ndershmërinë dhe përkushtimin, zgjidhni Ardian Golën, me Ardian Golën Gjakova nuk bën kompromis a koncesion me keqqeverisjen, por hap rrugë për zhvillim e dinjitet. Bëhuni bashkë për numrin 105, Lëvizjen Vetëvendosje, partnerët tonë Guxo dhe Alternativa dhe Ardian Gola, kryetar i ri i Gjakovës së Kuqe. Kandidati ynë, Ardian Gola, është ma shumë se profesor. Ai Ardiani i tyre është ma pak se student. Prandaj, me datën 9 nëntor, këtë diel, veç edhe 3 ditë kanë ngel. Kur shkoni te vendvotimet, nuk i keni më dy fletvotime. E keni veç një. Në fletvotim janë dy emra. I pari në listë, numër 105 është Ardian Gola. Prandaj, kur shkoni në vendvotime, kur shkoni në vendvotime, shikimin lart, te i pari aty. Mos e zbritni shikimin poshtë. Ky është numër 105, ai tjetri është numër 100 e fiu, nuk e di. Pra 105 Ardian Gola, vota juj, fitorja juj, festa e Gjakovës, Vetëvendosjes dhe mbarë Kosovës. Faleminderit shumë. E tash e tash e ftoj që të vi para jush, atë që është midis jush, dhe që s'ka debat që nuk e fiton, dhe që po punon ditë e natë e natë e ditë, që të bëhet kryetar i ri i Gjakovës. E do të bëhet kryetar i ri i Gjakovës me mbështetjen e pakursyer tonë dhe me mobilizimin për votë masive t'juajën. Faleminderit edhe një herë e ju duam fort. Nganjëherë janë disa ironi në jetë, në vend se me fitu imunitet në raport me masën, me qytetarët, me pas sa më pak emocione, sa më shumë që po paraqiten para qytetarëve, emocionet veç po vinë duke u shtu. Kështu që ju faleminderit shumë për këto përjetime që po na jepni. Nëpër debatet që i zhvillonim nëpër televizione nacionale dhe jo vetëm, shpeshherë më thonin që nuk e di a ke me fitu, nuk e di me epilogun, është vështirë, është një pushtet i mirë konsolidum, por një gjë e ke bo. E ke ngrit jashtëzakonisht shumë në raport me të standardin e komunikimit politik edhe elektoral. S'po mundet me e zbrit nivelin. Po ju kërkoj falje, kanjëherë po duhet me fol edhe për peshqi e për pata cofta e të helmume në krenën tonë. Po me rëndësi përpjekja është për me ngrit edhe kulturën politike edhe vetëdijen qytetare të cilën e meriton Gjakova. Shumë të dashur bashkëqytetarë të Gjakovës, të palodhshëm aktivistë, i pandashmi kryetari Albin Kurti, kryeministri i Kosovës, pa të cilën integriteti dhe dinjiteti i shtetit tonë do të vazhdonte të nëpërkëmbej, i dashuri mik Agon Batusha, kryetar i qendrës së Lëvizjes Vetëvendosje, e dashura Mimoza Kusari Lila, partnere politike dhe shoqja e. bankës së legjislaturës së tetë, të cilën sapo e kalum bashkë. E dashur bashkudhëtare dhe mike Mimoza Shala, njëkohësisht bartëse e listës së Vetëvendosjes, shumë të nderuara ministre Nagavci Hajdari, zëvendësministra Gexha, Dobruna, Tafashiku, deputete shumë e respektuar dhe tepër e nderuar që ke ardhur sonte këtu, zonja Kollçaku, doktoresha e njoftun, e po ashtu edhe deputeti Valoni nga Malisheva, aktivist, asambleist e kandidat për asamble, pa kontributin e të cilëve sot ne nuk do të ishim këtu dhe ju kandidat për asamble që e keni pasuru listën tonë dhe keni dëshmu që Gjakova ka një potencial të jashtëzakonshëm profesional, por krejt çka duhet është të ndërtojmë një sistem që gradualisht ai potencial të nxjerret në sipërfaqe. Pas luftës, Gjakova ka trashëguar një fat të mirë, super të mirë madje, gjeografik edhe historik, mirëpo i ka mungu fati politik. Ndërmjet dy shteteve të një kombi të ndarë padrejtësisht përgjatë historisë, Shqipëri, Kosovë dhe jo vetëm, Gjakova e kishte farkëtu historinë e saj të lavdishme. Por qysh e thash, mas luftës nuk e kanë pas këtë fat mirë politik, ashtu sikurse e kishte edhe fatin e mirë gjeografik e historik. Por, të kesh fat gjeografik e historik, do thotë të kesh potenciale jashtëzakonisht të mëdha. Por të mos kesh fatin politik, kjo i ngjason sikur një fëmije që ka talente të trashëguara, ka talente të dhëna, mirë po në mungesë të një mësuesi të mirë, talenti zbehet, zhduket dhe nuk mund të konkretizohet. Kështu ka ndodhur edhe me Gjakovën, e cila me këtë potencialet e pashfrytëzuara të saj, për shkak të mungesës së fatit saj politik, është udhëheq nga njerëz pa vizion e pa koncept, shkurtpamës për Gjakovën, ama fort largpamës për veten e tyre, dhe ironikisht Gjakova që lindi prijës, nga pas lufta u udhëhoq nga njerëz miop, me vetëm një përjashtim të vogël të rastësishëm që e kishim zonjën Mimoza Kusari Lila. Prandaj, fatin e humbur politik të Gjakovës do ta kompenzojmë me rilindjen, me fatin e rilindur qytetar. Dhe mamia e kësaj rilindjeje qytetare do jetë Lëvizja Vetëvendosje. Sepse Gjakova nuk mund të jetë qytet i mundësive të humbura, por qytet i mundësive të realizuara. E për realizimin e tyre, Gjakova duhet të qeveriset drejt, duhet të zhvillohet me rend, duhet të përfaqësohet dinjitetshëm dhe duhet të ndërtohet për së mbari. Sepse toka e Gjakovës brenda vetes ka shumë plagë, por njëkohësisht edhe krenari, për të lënë për të udhëhequr nga njerëz që thash janë largpamës veç për veten, ama janë shumë larg shkurtpamës për vendin. Njerëz që mendojnë vendin e tyre përmes vetes së tyre dhe jo veten e tyre përmes vendit të tyre. Njerëz që nuk pyesin se ku o vendi, por pyesin se ku mbeti vetja e tyre. E fati i mirë politik ka filluar t'i buzëqesh Gjakovës prej 14 shkurtit vitit 2021, kur për herë të parë Lëvizja Vetëvendosje erdhi si e vetme në pushtet. Prej atëherë, Gjakova gëzonte tërë vëmendjen politike të Lëvizjes Vetëvendosje. Prandaj në Gjakovë, prej atëherë kemi investime strategjike me rëndësi kombëtare, hekurudhën që përmendi kryeministri, që lidh strategjikisht edhe me simbolikë kombëtare edhe Kosovën edhe Shqipërinë, investimet milionëshe në aeroportin ushtarak, poligonin më të madh Ballkan prej 45 hektarësh në Babaj të Bokës dhe tash edhe fabrikën e municionit dhe të dronëve civile ushtarak. E ndërkohë që prej 14 shkurtit të vitit 2021, kur Lëvizja Vetëvendosje erdhi në pushtetin qendror. Gjakovës filloi t'i buzëqesh fati, prej 9 nëntorit të këtij viti, Gjakovës do të filloj t'i pri fati, sepse siç e do zakoni, kur fati fillimisht të buzëqesh, më pastaj ai edhe të prin. Por, të nderuar qytetarë, të pranosh fatin nuk do të thotë të presësh. Ne e kemi thënien e lashtë dhe të bukur shqiptare, se vetëm të guximshmëve u prin fati. Fati i këtij populli ka qenë liria, ajo është ditë. Mirëpo, ajo nuk ka ardhë pa u përpjek vetë ne. Pra, çfarë bëm? Guxuam t'i rrokim armët përballë një armiku jashtëzakonisht superior, çfarë ka qenë dikur, e tash dita ditës po bëhet gjithnjë më i vogël. Çlirimi i veriut të Kosovës nga bandat kriminale të Serbisë nuk erdh vetë. Ajo është ditë që do çlirohet, për shkak se është pjesë e shenjtë e këtij vendi. Mirëpo, këtij çlirimi i priu kryeministri Kurti, i cili pati guximin Këtij çlirimi pra i priu kryeministri Kurti, që pati guximin të njëjtësojë veprimin e tij politik me çlirimin e veriut si fat i pashmangshëm për çdo zullum që këputet vetëm kur trashet. Pra, është si një farë lloj amor fati, kur ti veprimin tënd personal, në këtë rast politik, e sinkronizon me fatin që është i pashmangshëm. Por përpjekja është e nevojshme e madje e domosdoshme për të konkretizuar rezultatin. E tash, të nderuar qytetarë, këto dy shembuj i përmenda vetëm për të arsyetu ose për të shpjegu teorinë e fatit. Tash, ndryshimi në mendësinë qeverisëse në Gjakovën tonë, edhe pse normalisht komplet i ndryshëm, qoftë për nga përmbajtja, qoftë për nga forma që përmendëm më lart, do të vjen. Ky ndryshim ju garantoj që do të vjen. Ai është fati i këtij qyteti, është fati i kësaj komune, është fati i këtyre qytetarëve, por neve krejt çfarë do të na duhet për t'u sinkronizu me këtë fat, është që me dalë të dielën, me 9 nëntor, edhe me votu numrin 105 Lëvizjen Vetëvendosje. Që mund ta përdorim si analogji për të shpjegu realitetin politik, sidomos në Gjakovë. Ka një rrëfim për njërën prej betejave të shumta të luftës civile në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjatë viteve 1861-1865, një pastor ose oficer e pyet Abraham Lincoln, presidentin e asaj bote, a është Zoti me ne, president? Lincoln iu përgjigj me urtësinë e tij, ashtu sikurse na rrëfehet në letërsi, në edhe në letërsi në fakt, por edhe në histori. Ai përgjigjet: Unë nuk jam aq i shqetësuar nëse Zoti është me ne, sa jam i shqetësuar që ne të jemi me Zotin. Në këtë garë, kur të gjitha partitë, ose thënë më saktë, shumë më saktë, të gjitha udhëheqësitë e partive janë bashkuar kundër Lëvizjes Vetëvendosje dhe kundër kandidaturës sime, shumë kush po pyet, a janë qytetarët me ne? Me fjalë tjera, a do të na votojnë? E unë ngjashëm po ju them, nuk është aq me rëndësi nëse qytetarët janë me ne, rëndësi ka që ne të jemi me qytetarët. Ngase ditëve të sodit në Gjakovë të jesh me qytetarët nuk është e lehtë. Do të thotë t'i vihesh në mbrojtje të vërtetës, drejtësisë, barazisë dhe t'i shërbesh zhvillimit dhe mirëqenies. Do të thotë të mos pajtohesh me zhgënjimin, do të thotë të mos pajtohesh me defetizmin, do të thosh të mbash gjallë idenë se politika mund të jetë shërbim e jo tregti, mund të jetë dashuri për vendin e jo pazar për veten. Ka momente në histori kur përballja politike tejkalon kufijtë e partive dhe shndërrohet në përballje morale e qytetare. E ajo që po ndodh sot në Gjakovë nuk është një përballje mes partive, por një përballje mes të vjetrës që nuk dëshiron të largohet dhe të resë që po lind me shumë mund, me ndershmëri e me besim. Në këto ditë të fundit të fushatës, Gjakova po përjeton pikërisht një moment të tillë. Udhëheqësit e partive u bënë bashkë jo për një ide, jo për një të ardhme, por vetëm për një qëllim, që ta ndalin ndryshimin. Atë ndryshim, i cili sot na shfaqet sa domosdoshmëri politike, aq edhe pashmangshmëri qytetare. Sot, forca e së resë po përballet me bashkimin e të vjetrës. Ata u bashkuan jo sepse i bashkon dashuria për Gjakovën, por dashuria për pushtetin. Pra, ata janë bashkuar për pushtet, ne jemi bashkuar për drejtësi. Ata janë bashkuar për interesa, ne jemi bashkuar për ideal. Ata janë bashkuar nga frika, ne jemi bashkuar nga shpresa. Ideali, drejtësia dhe shpresa më 9 nëntor përballen me pushtetin, interesat dhe frikën. Faleminderit. Për t'ju kthyer Lincolnit, në këtë betejë elektorale të Gjakovës, unë besoj me gjithë shpirt se ne jemi me qytetarët. Të gjithë qytetarët e Gjakovës, pa dallim, madje edhe pa dallime partiake, shohin tek ne, pra te Lëvizja Vetëvendosje, mishërimin e të drejtës, dinjitetit dhe të vërtetës. Ata e kanë kuptuar se ne nuk kërkojmë pasuri për vete, por mirëqenie për qytetin tonë. Ne nuk ndërtojmë pushtet mbi frikë, por qeverisje me mirëbesim, se ne nuk duam qytet. Le të mos na frikësojë bashkimi i tyre, le të na frymëzojë bashkimi ynë, le të mos na tronditë zhurma e tyre, por të na forcojë maturia jonë. Po ju lutem secilit, këtu që jeni në sallë dhe gjithë ata që na po na përcjellin përmes mediave, të mos e nënvlerësojnë fuqinë tonë, fuqinë e qytetit, fuqinë e qytetarëve, të mos na turbullohet mendja nga propaganda e rastfinancuar financiare e të mos tundohemi këto ditë që nga ata që Gjakovën e katandisën si mos më keq. Ju them që për këto ditë e orë të mbetura, të mos ndalemi së kontaktuari secilin familjar, shok e shoqe, mik e mike, brenda e jashtë Gjakovës, që të na bashkohet të dielën për të votuar numrin 105, numrin i cili na garanton që të fitojmë bashkë, që të kemi sukses bashkë, të qeverisim bashkë, të punojmë bashkë dhe të përparojmë bashkë. Ju dua Gjakovë, faleminderit qytetarë.